وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة، وكان عند ربه مرضيا. هذا إسماعيل ورضرنت فاميليا نتي بر نماز دا بر زكات. لا إله إلا الله. برا ترسيه كان ثانو لمايا أي تيلي ورضرن فاميليا نوات بر نماز دا بر زكات أي كامرين شكالن إي كان نروغن پيغمبر عليهم السلام. أبو ثيما ندريشه أش تسلسو أش برشكروه ما تسلسيت پيغمبر زوتت. با وكان يأمر أهله بالصلاة ذا أردران تفاميلتي مناماز أجحام أبو بناماز كام يمايت بناماز شكاثان الله عز وجل بيغامير صلى الله عليه وسلم وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. محمد عليه الصلاة والسلام أردرو فاميليا تاند برنماز واصطبر عليها ذا بصابر دا نمازت إذن دا فاميليا ستاني إثوني هرچو چپا چونا فديالي بش كثير تتركرات رب تتاش أبتت مثال چو فاليو إني هرچو صابر دت مبا نزت تريد تازت فيت يوم مثال إكم ثان والله فاليو بس پا فالت يو يو نكم سيلي إكم ثان والله نهر دوية تري دت مثال شتاذت فيت سات يش جال شامن دوت يا رسول الله پیغمبر زوتت ذا الله پیدرگوت پیدریتوت محمد واصطبر عليها صلى الله عليه وسلم بن صابر پرویتی بن صابر ورس دیمت افتفتن زتم مجومه پجومه لدشت کریت نرماله پون تن کتو کتو سیتواتا ای پریتویم نه سینیرس پلوس کساینا هلامه پاس درتن فامیلس بو زوتنی سپسالات کان گارکوت کا بو پرجس نه فامیلس. Dhe ka thonë Allah Azza wa Jalla, ja ehledhina me nukuen fësëkum ve ehlikum nara, rune vetë vetën tuaj dhe familët e juaja pe zjarë me gjenemet. Që shiru pe zjarë me gjenemet nëse nuk ju urdhëran për namaz? Qysh? Wa emur ehleke bis salat, urdhëro familën tënde me namaz. E pejgamber alayhi salatu wassalam, jo vetëm pas kohë namaz farz, por është lutë, ka thonë Allahu mëshiroft, atë njeri i cili qohët natën dhe i falë dyre qatë namaz në file, dhe që në grune vetë me falë dyre qatë namaz në file. E nëse nuk qohët gruja, ja këthën dojë të rekë ftyres një grështuj, qohët ajo. Edhe i falë dyre qate, dhe ka thonë vazhdim të hadithit, dhe Allah më shërof të atë grua, që ta është gratë mësimi të hatërë, se ka gramat dhe vëqme, se burat pashatë madhin Allah. Edhe ashtë i natin i me ta mujtë gruja në dhe vëqmeri mëre, me pas garën dhe vëqmeri, që gruja me ma mujtë muhe, e jo pasha zoti, kom ja mujtë tonë, s'pa ke ku më munuhe të ashtë zoti, ku në epë nuk e di. Dhe Allah më shërof të atë grua, cila qohet natën me falë dyre qate namaz. Natë, namazi madhë, vlirët madhë, dhe që në burën e nëse nuk qohet, ja këthen pakuje dhe burët e dhe ikë, se tukët që ja he burë. Hadithë nuk thët që ikë, po në pëthamë, dhe. Po, dhe që në burën me falë dyre qatët, që ua i gëzunë, që i falëm dyre qatët namaz bashkë. Ka orë hadith tjetër pejgamberit alayhi salatu wa salam, sa e gru dhe e burë që qohen bashkë dhe falën dyre qatët namaz të natës shënuhë në rangune vë dhakiri në Allah e këthira vë dhakirat, dhe ata të cilë të kujtojnë Allahun shumë, dhe ato për femra që kujtojnë Allahun shumë e bëjnë dhikër, la ilaha illallah, punë madhe me punu me familje për namaz. Punë madhe e madhe dhe ton jetën në punu, ton jetën, pas të i vinë rejate, pas të i shtuhë njipat, të i vinë të plake, gjithë mund ti menajt gati. Ska, ti e babë, dikur i e gjësh i ty në krejt, i ki misi për këta. A o falë filani, a së falë, mësi i ki namazi, ndinë të Allahot, e kurce këtë namazi, pjesët dinit, tani ka përqedhme pjesët tjera, krejt dinit natërësht, pra komplet dinin Allahot të zëvë gjelë me mbajt.